Ndiq rrugën tënde, ky është slogani me të cilin Shqipëria prezanton turizmin gjatë 2015-ës. Përgjegjësi i marketingut në Agjencinë Kombëtare të Turizmit Alboren Rama tregon se kohët e fundit interesi për vendin tonë është rritur ndjeshëm. Turistët e huaj tashmë përveç bregdetit janë të interesuar edhe për turizmin kulturor, të gatimeve tradicionale, sidomos për turizmin e aventurës. Ndiq rrugën tënde, i themi të gjithë turistëve të cilët kanë dëshirë të vinë në Shqipëri dhe të provojnë nga afër një vend i cili është i gjithë për të eksploruar, shijuar dhe për të parë nga afër bregdetin tonë dhe rivjerën fantastike. Tashmë së fundi në Shqipëri është krijuar dhe një lloj tradite edhe turizmi të aventurës, sepse kemi një Shqipëri e cila përveç destinacioneve kulturore që kemi edhe rivjerës, pra të vendeve të UNESCO-s dhe mundësisë që trashëgimia kulturore ka të promovojë veten e saj, në Shqipëri është për të evidentuar fakti që turizmi i aventurës, turizmi i cili në vendin tonë është një lloj i ri turizmi, ka tërhequr dhe vijon të tërheqë vëmendjen e shumë të huajve. Në prag të sezonit turistik të verës, Agjencia Kombëtare e Turizmit ka organizuar një tur me gazetar të huaj, të cilët do të prekin nga afër të gjitha mundësitë turistike që ofron vendi ynë. Përpara fillimit të sezonit turistik, një grup i madh gazetarësh tuaj do të vinë në Shqipëri, të organizuar nga Agjencia Kombëtare e Turizmit, të cilët do të udhëtojnë dhe do të shikojnë dhe do të prekin nga afër të gjitha destinacionet turistike dhe më pas një mundësi reale dhe një promovim i drejtë për drejtë i Shqipërisë turistike në mediat ku ata shkruajnë dhe ata ku punojnë. Agjencia Kombëtare e Turizmit aktualisht është përqendruar në shpërndarjen e sa më shumë informacioneve për destinacione turistike.